Deri në 200% është rritur vlera e tatimit në prunë qatë këti viti, pasi Ministria Financave ka bërë i vlerësimin e prunave. Nga Asociacioni Komunave të Kosovës thonë se kanë kërkuar nga Ministria që ta pezulloj këtë vendim, dhe se qytetarët ta paguajnë qmimin e njëjtë me vitin para prak. Pra, që qytetarët e Kosovës ti pranojnë fakturat të cilat e kanë vlerën e njëjtë me vitit të kaluar. Gjithashtu, kanë kërkuar që tatimin pronë mos të ngritet asesi, dhe për këtë arsye neve presim tash adresimin e radhës së ministrit Murati. Nuk është hera parë që ministri Murati nuk kthen përgjigje komunave. Drejtori AKK-s tregon se si pasojë e kësaj, ka rënje drastike në nivel vendi në inkasimin e të hyrave nga tatimin në pronë. Jemi duke pritur një deklarim të ministrit Murati dhe të deklarohet se a duhet të paguhet tatimin pronë me fakturat e reja apo të pritet ndonjë ndryshim. Edhe qytetarët e intervistuar nga TV1 kërkojnë që një çmim i tillë të ulet për shkak edhe të rritjes së inflacionit. Pak shtrejt po. Vitin e kaluar kom pas 43 euro dy ratat, si vjet 52. Pensionet e vogla, më pagu tatima me hongër buk. Është tepër shumë për ekonomitë familjare, domethënë me përballu edhe këtë 200% të rritjes. Pa normal që të më ullë, në Kosovë jem të vetë ullë, janë zhvisar. Si pas ekonomistit Mustaf Kadriaj, kjo rritje është një arsye më shumë për ikje në qytetarve nga vendi, teksa kërkoj që një vendim i tillë të anullohet. Ndërsoj që nuk ka qenë e udhës, pra është duhet që qeveria tjetë njëherë në përkrojt i qytetarit, kjebë do të një rritje ekonomike tani e tutit, tjetë një fuqizim i portofolit qytetarit, jo vetëm çdo ditë i ngarkohet portofolit qytetarit. Televizioni ka tentuar të marrë përgjigje nga Ministria e Financave se a janë duke e shqyrtuar kërkesën e komunave, por që nuk ka pasur përgjigje.